Kur është shqetësuese ose cila lloj i dhimbjes së kokës është shqetësuese? Sepse ne shpesh ndajmë, po mdhem pas kokës, po mdhem lart, po mdhem pjesa e syve. Kur është më shqetësuese? Kur duhet patjetër me orientu te mjek? E di që çdo herë duhet lajmërohemi te profesionistët, po kur është më shqetësuese? Më shqetësuese është kur është dhimbje shumë e madhe, kur është dhimbje intensive, në cilën pjesë? As ka rëndësi. Kur është dhimbje e madhe, kur shoqërohet me vjellje, po mbi të gjitha kur është dhimbje e re. Ere. Unë kam pacienti cili vjen dhe thotë, doktor, po frigona, mos kam smundje të keqe në kokë. Thamë, oke, që sa vjetë po dhëmë kokë, thotë që 20 vjetë. Jo, s'kishka shqetësuash pra dhimbje që orë që 20 vjetë. Mirë, po nëse pacienti ka qenë mirë, një përvoj e re e kokë dhimbjes, dhe më thotë që përvojt e cilën nuk e ka pas gjatë jetës, mund të ketë sulme migrenoze që janë shumë me dhimbje, shumë intenzive, po thotë pacienti, unë gjatë jetës disa herë i kom pas këto, s'kemi qka shqetësomi. Edhe shikus që po në ndëgjojnë, nëse kanë kësi lojtë dhimbje, duhet kërkojnë dhimbje, sepse të kënë dhimbje kur mund të mos kënë. Mirë po jo të shqetësohen, po nëse është kokë dhimbja e re, po shumë intenzive, shoqërohet me temperaturë të rritur ndërpore, që mund tjetë si pasojë meningjitit që e dhimbje, që shkaktohet me, që shoqërohet me penges të dritës, dëzhurmës, qafën kur tentojnë me leviz, rigiditet qafës, mund tjetë pasojë gjakderës subarachnoidale, që është urgjens të trajtohen, kur shoqërohet me vjellje, po kur s'ka pas për para, këto thjesht dhimbjet e reja, që nuk i ka përjetuar pacienti më herët, që janë shumë intenzive, shoqërohen me këto shenjat që i përmenda, duhet në mënyrë urgjente të lajmërohen te mjeku. Në raste të tilla, përveç vizitës dhe konsultës me neurologën, kërkohen edhe imazhëria, po? Po, patjetër që po. Patjetër që po. Nuk po duhemi frikush shikust. Mirë është t'i bëjmë të kujdesshëm, na shtajmë. T'i bëjmë të kujdesshëm, sepse dhimbjet e reja, thash, mund të jenë pasojë meningjitit, që është infeksioni i trurit, që po që nuk trajtohet, në rregull mund të jetë fatal ose mund të lejë pasojë për tonë jetën, mund të jetë dhimbje për shkak të gjakderës subarachnoidale, që një lloj i gjakderës që në cipat e trurit ku përhapet, është e rrezikshme për jetën. U para se të zbulohet trajtimi për gjakderën subarachnoidale, 78% ka qenë dëshmëria pacientëve me gjakderë subarachnoidale. Tani ka trajtim i cili e kalon atë fazën akute, por gjithsesi duhet të intervenohet në mënyrë kirurgjike për gjakderën subarachnoidale ose një shkak tjetër janë edhe tumorët. Nëse diçka rritet brenda kokës, koka ka kockat, të cilat e kufizojnë. Të barku mund të rritet, të barku rritet. Nuk ka shumë problem, por të kocka s'ka ku shkon. Rrit presionin brenda trurit, dy shenja karakteristike të rritjes së presionit brenda trurit janë kokdhimbja intensive dhe vjellja. Dhe vjellja. A ka mundësi të jetë vetëm kokdhimbje pa vjellje? Mund të jetë edhe ajo. Nuk do të thotë që gjithmonë se janë prek qendrat e vjellunit nuk lajmërohet, mirëpo. Në këtë rast pra randalimi është më e mira. Çdo shqetësim i ri në organizmin tuaj, profesionistët janë, vendet me aparaturat më të mira i kemi në Kosovë, s'kene nevojë me shku larg dhe me dalë jashtë Kosovës, pse jo me qështësu shpirtin e me flesh lirë, kur një profesionist në thëtë, ke këta se s'ke këta. Apo? Shumë e sakt. Metode diagnostike shumica që realizohen tani në neurologjinë të padamshme, për shumë rezonancë magnetike punon me fushë magnetike, pa rrezatim, pa kurrgjo, dhe marrim një përgjigje shumë të saktë. Shumë sakt.